Deputeti ngre flamurin kuqezi në kuvendin serb, është identiteti im kombëtar. Deputeti shqiptar në parlamentin serb ka vendosur flamurin kombëtar në sallën e kuvendit të Serbisë gjatë seancës së sotme plenare. Kamberi përballë flamurit të Serbisë ka vendosur dhe atë kuqezi. Ky veprim i deputetit nga Lugina e Preshevës dhe Bujanovcit ka nxitur reagimin e kryetarit të kuvendit serb Ivica Dačić. Dačić i kërkoi Kamberit ta largoj flamurin duke thënë se kjo përbën shkelje të rregullave të kuvendit. Ne nuk kemi tolerancë për shkeljen e rregullave të kuvendit. Unë ju kërkoj të hiqni flamurin, ka thënë Dačić. Kamberi u kthye duke i thënë se është censur ajo që po e shtyn Dačićin të kërkoj heqjen e flamurit. Pas kësaj Kamberi u pajtua ta largoj flamurin. Kurse kryeministri e Serbisë Ana Brnabić tha se fakti që Kamberi diskuton mbi flamurin e Shqipërisë në vend të problemeve të brendshme, unë me të vërtetë do të doja të flisja për gjëra më specifike. Nëse mendoni se keni të drejtën e flamurit tuaj, duhet të flasim për flamurin e një vendi tjetër. Kjo do t'ju flas aq shumë sa mendoni se ka probleme reale për banorët shqiptar në Preshevë dhe Bujanovc, tha Brnabić. Por Kamberi tha saj se nuk ka çështje më të rëndësishme se sa identiteti. A ka ndonjë çështje më të rëndësishme se identiteti? Ne mund të kemi parave punësim, por nëse nuk kemi identitet, gjuhë dhe shkrim, kjo është një flamur që shqiptarët e përdorin që nga viti 1443 dhe është më shumë një flamur kombëtar sesa një flamur shtetëror, tha Kamberi në mes të kuvendit të Serbisë.